Papa Francesku doli hapur në mbrojtjet e emigrantëve të dielën duke i quajtur përjashtimin e tyre skandalos, të neveritshëm dhe mëkatar që e vë atë kështu në një kurs përplasje me qeverinë e ardhshme të krahut të djathtë të Italisë, me në krye Giorgia Melonin. Ati shenjti bëri komentet e ti të kësa shpalli shenjtor, një përshkop të shekullit të 19, të njohur si baba i emigrantve. Papa, i cili e ka bërë mbështetjen e emigrantve një temë kryesore në udhëheqjen e tij të Vatikanit, kryesoi ceremoninë para 50.000 njerëzve në sheshin e Shën Pietrit. Sot me zeu është varreza më e madhe në botë, tha ai, duke i referuar mirave që janë mbytur duke u përpjekur të arrinë në Evropë. Përjashtimi i emigrantëve është i neveritshëm dhe është mëkat. Është kriminale të mos u hapësh dyert atyre që kanë nevojë, tha ai. Giorgia Meloni pritet të bëhet kryeministre në fund të këtij muaji në krye të një koalicioni të krahut të djathtë, që është zotuar të godas emigracionin dhe të shtrëngojë kufit e Italisë. Ajo ka premtuar rrjedhësime të përshpejtuara dhe rregulla më të rrepta për azilin.